Si mund ta njohësh më mirë një person? Si thoni? Ne shpesh japim opinione pozitive apo negative mbi njerëz të ndryshëm, duke u bazuar me çfarë shikojmë dhe çfarë dëgjojmë. Po a janë këto të mjaftueshme për të njohur një person? Më lejoni t'ua paraqes me një shembull nga kalifi i dytë i Islamit, Omer bin Khattabi radiallahu anhu. Pikërisht një person dëshmon lidhje me një çështje përballë Hazreti Omerit. Dhe Omer i Madh i thot atij: "Unë nuk të njoh ty. Si një person që të njeh?" Dhe del njëri nga rrethi dhe thot: "E njoh unë atë." E pyet Omeri: "Si e njeh ti këtë?" "Si një njeri të besueshëm dhe drejtë," thot ai. I kthehet sërish Hazreti Omeri: "A është në një fqinjë i yt ky që i di natën edhe ditën?" "Jo," i përgjigjet ai. E pyet sërish Hazreti Omeri me një pyetje tjetër: "Ajo që e nxjerr në padë devotshmërinë është vepra e tij. A është ky ndonjë person që ke bërë tregtime të?" "Jo," i thot ky përsëri. "A ke kryer ndonjë udhëtim bashkë me këtë person për të kuptuar dhe njohur se çfarë njeriu është?" "Jo," i thot përsëri. Atëherë Hazreti Omeri i kthehet e i thot: "Ti nuk e njeh atë." Dhe kthehet nga personi që kishte dëshmuar pak më parë, duke i thënë: "Shko dhe sjell një person tjetër që të njeh ty." Pra, për të njohur një njeri, më e pakta është që të kesh afërsi, ose të jesh fqinjë me të, ose të kesh bërë tregtime të, ose të kesh udhëtuar me të. Përndryshe, nuk mund të pretendosh që e njeh mirë atë person. Prandaj, të dashur miq, mos u nxitoni. Kujdes në vlerësimin e njerëzve.